Regjizori Edmond Budina ka deklaruar ditën e sotme jashtë ambienteve të teatrit kombëtar pas tensioneve ku artistët u shtyn me forcat e policisë. Budina tha se kjo që ndodhi sot nuk ka ndodhur as në kohën e diktaturës. Po kjo ditë është e dhimbshme sepse të dëgjosh ose të shikosh atë që ka ndodhi, të them të drejtën se më ka ndodhur as në kohën e Ramizalis. Shumë njerëz se dinë që në 90-ën e unë ngritëm bashkë me studentët dhe policia e asaj kohë, policia e diktaturës, nuk më ka tërhequr zvarsin që më kanë tërhequr sot. Dhe është një nga gjërat më të dhimbshme që kam ndjerë. Unë kam protestuar edhe në Itali kundër padrejtësive që kanë qenë me sindikatat, me të gjitha. Po ajo që më ka ndodhur sot në vendin tim është një nga gjërat më të turpshme, më të dhimbshme. Dhe kjo është nuk di si ta tregoj, nuk di si ta them. Ne nuk po bënim asnjë gjë.